2 moll, 1 limon dhe 1 gotë tërshërë bëni gati të humni pesh pa kontrol. Nëse jeni duke u përpjekur të humni peshën e tepërt, atëherë lëngu që ju sugjerojmë sot është mënyra më e shishme për të arritur qëllimin tuaj. Lëngu ka pak përbërës, ndërka që të gjitha ta janë shumë fitimprurës dhe përmirësojnë shëndetin e përgjithshëm. Ky smoothie e forcon trupin, e detoksikon sistemin dhe ju furnizon me sasi të mëdha të nutrientëve. Mollët e gjelbërta ndihmojnë procesin e humbjes së peshës, pasi që janë të pasur me pectin, i cili redukton apetitin dhe shpejton metabolizmin. Ato gjithashtu kanë shumë vitamin B, veç kësaj mollët e redukton absorbimin e sheqerit në zorrë dhe e parandalojnë lirimin e papritur të insulinës, gjë e cila lidhe drejt për drejt me shtimin në peshë. Në anën tjetër, lëngu i limonit funksionon si agjent detoksikues dhe tretës, ndërkan që ndihmon në pastrimin e mëlçisë. Lëngu i limonit e shpejton dhe metabolizmin. Tërshëra krijon ndjesinë e ngopjes, ndërka që përbërja e lartë e fibrave, ndihmon në funksionimin e sistemit tretës. Përbërësit që do të duhen janë 2 mollë organike me madhësi mesatare, lëngu në 1 limoni, 125 gram tërshërë dhe gjysmë litri ujë mineral. Vendosni ujin mineral në blender, prenni mollët në rriska dhe shtoni aty bashkë me tërshërën. Përzieni mirë. Pastaj në fund shtoni lëngun e limonit, përzieni prapë dhe pieni lëngun më njëherë. Sipas dëshirës, pijes mund të shtoni edhe akull. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.